Rruga Frank Bardhi me gjatësi rreth 170 metër në lagjën tre herojnë të qytetit të shkodrës vazhdo në të mbetët e harruar nga institucionet përgjeqse. Mungesa infrastrukturës rrugore, por edhe rjetit të tubacioneve të ujrave të zeza, janë ndër problematikat kërësore prej më shumë se 20 vitesh në këtë zonë. Kjo është që su si sa si ma shepër sa buka. Kjo është një krim që mund të bëjnë, është ma nërshme me ardhë shteti a kërku në nëjmë, ne a mund të animoni, se si nuk kina të fësishëm për këtë punë, bon. pra jena dhe akord më përgjithë gjithë se si, nuk po thëna asfaltim më shkërkojmë kërë ishen në vetën më hu, ha, kash, në stërhu pislesit. Ka shë do në në. Në shë ose i ke rrugë bëhet, për mu ka në bëhet gjithë shkanë, si me bëhet më shpinë. Ma të e për shkanë shkanë me thanë, ka shë nuk ka më në shkanë që këj popullit do, se me dalë halet, me rrugës, krimi maj malë e këtë në avjen tërpë me në ardikush. Unë a me investu vetë për këtë punë që atë mund në me bon, zdo familjarë, por nuk këna zgjith zhjo, sepse shteti zgjith mi bazat e mi fjallë me sigurim teknik, mi fjallë me... që unë me hi me bo një kanalizim, unë nuk e bëj me kurse teknike, kurse shteti i zgjith. Pra në që ose shteti nuk ashtë i fuqishëm me na një mu, na kërkojnë në imë ne ka shtë amon. Edhe po në bani këtë rrugë, për ne ka bani gjithë shanë. Si me si më shiguru bukën, si me më bani rrugën. Paralel me bukën e këna. Sepse a rëzik me shku në për Jena ka shë moshë sa nuk din kush me diftu. Pra, jo onë që po flasë. Po, ashtë tani i ke rrugicë, ka shë në gazepë sa sta nërmenja. Po, një nga rrugicët më të shtira për komunitetin tonë në shodë. I në më lafa disa herë me kërëtarët e bashkijet, që është të omirë rusin, që është të lënës loka, ka ardhe, ka po vetë, që është të zonja Baltana. Na kanë përmto, dëtë t'ja u përfëndojmë, dëtë t'ja u mëjmë më në kësaj legislaturët, legislaturët kanik, kanalet ujnët e zeza. Shikje vetë, shikje vetë është të mojnë si është të skalluin, të të skallojnë, vëtë me shizme kallojnë, thmi e më shku shkoll. në shkollë. Nëjnë e në gjëshë, e në po të e veqë, po ujnët e zezë, hëtë shikje i si atë, ujnët e zezë të familjarë të senë gëjnë. Disa herë kënë shku në shkun, bashki, se absolutisht dhe në dorën, si më parë për i planet tjetër, jo për Banorët e rrugës Frank Bardi pranojnë se disa herë kanë kërkuar të gjenë marveshje me institucionet përgjese për, për financimin me 50% të projektit për asfaltimin e rrugës, për të gjitha këto kërkesa kanë rënë në vesh të shurëdhar. Edhepse pako para fushatës gjëdhore, ku premtime dhe investimet në zonët të ndryshme të qytetit të shkodrës janë të shumta, banorët e kësa i lagje e kanë humë për tërsi shpresin për rekonstruksionin e këti aksi.